Çmimi i patentës do të rritet, por do të jetë vlefshme më gjatë. Bëhet fjalë për çmimin e kartonit të lejes së drejtimit dhe jo për tarifat e autoshkollave, siç u diskutua muaj më parë. Drejtoria e Shërbimit dhe Transportit Rrugor miratoi tarifat e reja të cilat hynë në fuqi më datën 5 shkurt. Tarifa e pajisjes së leje drejtimit kartoni me afat vlefshmërie 10 vite nga 3500 lek bëhet 4500 lek, por afati tashmë zgjatet në 15 vite. Tarifa e re prej 4500 lek e shpërndar në vite, nga 350 lek viti bëhet 300 lek viti, argumenton DPSHTR-ja. Leja e drejtimit për grup moshën mbi 65 vjeç, që deri më tani ka afat vlefshmërie 5 vite, nga 3500 lek do të kushtoj 2000 lek, me afat vlefshmërie 15 vite. Tarifa e pajisjes me leje drejtimi ndërkombëtare me afat vlefshmërie 1 vit nga 500 lek që ishte, kalon në 1000 lek me një afat vlefshmërie 3 vjeçare. DSHPTR thot se tarifa e re prej 1000 lek e shpërndar në vite, nga 500 lek në vit bëhet 333 lek. Ndryshime edhe në rregullat e kalimit të kategorive të lejes së drejtimit dhe kalimi nga leje drejtimi e kategorisë B në DDD1, pa qenë i detyrueshëm kalimi në kategorinë C nga 2200 lek bëhet 0, pasi është eliminuar testimi për kategorinë C. Paralelisht do të ketë edhe rishikim të tarifave për ritestuesit. Drejtoria e Shërbimit dhe Transportit Rrugor thotë se nga ndryshimi i këtyre tarifave do të përfitojnë 189.179 qytetarë, duke ju kursyer mesatarisht 7.7 milion euro. Ky vendim për ndryshimin e tarifave për shërbimin e lejeve të detyrimit hyn në fuqi më datën 5 shkurt 2024 dhe do të pasqyrohet edhe në faqen zyrtare.